Ou seja, na Lídia, Të tjerë. Lídia me partnerin. Mirë, vetë për mbushja. Ndalim, po kap në fjale që thua i saj, po ndalim te kjo pjesë, sepse ka shumë shkrime, ka shumë persona që oftë motivational speaker, persona që flasin në publik për të motivu masën e kështu me radhë. Gjithsesi, kam dëshirë dhe po besoj që edhe te keni mendim të ndin, sa i përket vetë përmbushje. Si të vetë përmbushje me i vje, tjetë pytja? Si të vetë përmbushemi, jo të gjithë njerëzit e ja bëjnë këtë pyetje vetës, sepse në përgjithësi nuk dëshirojnë të ikin nga një zonë komforte dhe nuk e pyesin veten se për çka janë më të pasionuar apo më të talentuar e kështu me radhë. Janë mësuar me sistemin e zakonshëm që duhet ta bëjmë përgjatë jetës këtë dhe më vonë në jetë e kuptojnë kur arrin në moshë 40 apo 50 vjeçare ose edhe dikush më herët, e kuptojnë që diçka po ju mungon, nuk po ndihen të përmbushur, nuk e kanë pas një rrugëtim të cilin ata kanë dashur gjatë jetës, ju kanë shku disa vite duke punu për dikën tjetër, ose duke bë një punë që nuk e dojnë, se Që nuk nuk të do të ka thotë pa pëlqyer, po. tjetër që bota nuk do të kishme funksionu nëse personat nuk ishim punu për persona tjerë, sepse në atë mënyrë është kriju. Mirë po prapë se prapë është me rëndësi që të jenë të vetëdijshëm se çka i përmbush ata dhe që ti shkojnë asaj rruge, sepse asnjëherë nuk është vonë, po pse mos ta japim maksimumin ton për atë që ne jemi sot këtu, në mënyrë që edhe të tjerët të përfitojnë nga dhurata që neve na është dhënë nga Perëndia dhe në mënyrë që ata të përfitojnë nga kjo dhuratë që ne mund ta ndajmë të tjerët. Nëse një person që është shumë i talentuar në muzikë, për shembull, edhe ka një zë shumë të bukur, jo të gjithë kemi zënien e bukur, nuk jemi të bekuar me zë të bukur, vendos që mos të mirët me atë pjesë. Edhe në këtë rast ne humbim gjithë njerëzimi humb nga Nga disa, magjia e zërit po, të javës energjia që saj. ai person do të na kishte dhënë përmes artit të tij përgjithësi. Kështu që ajo që neve na jep Zoti si dhuratë, është dhurata që ne duhet ta japim tek të tjerët. Edhe në këtë mënyrë kur qëllimi jon është për te vetvetes, nuk e bëjmë diçka vetëm për përfitime personale, por është për te vetes, atëherë është një përmbushje e një niveli të tjetër komplet dhe mund të them që ajo është një vetë përmbushje që E çdo gjithë person do të shenjës. kishte dëshirë të arrinte, por prapë se prapë nuk mund të them që për kufizimi vetë përmbushjes është vetëm kjo, sepse për disa persona është varsisht se çka ata quajnë sukses apo vetë përmbushje. Po për mua është kjo, kur arritja kalon për te vetvetes, për mua është vetë përmbushje. Sa mirë e shpjegove, po shpresoj që edhe gjithata që na kanë dëgjuar e kanë pa, e kanë parasysh se një farë Shpresoj. forme çfarë mund të jetë. Mirë, kur ne nuk arrim me thonë jo për shumë gjëra, trupi jonë e ka një gjuhë të vetëna, e tregon në bazë të qoftë të ndjerit keqë, qoftë ndo Po, një sëmundje, pikrisht. qoftë diçka. Fatkeqësisht, shumë shpesh na ndodh që të hezitojmë, të themi jo për diçka, sepse mendojmë se të tjerët do të hidhrohen, apo nuk do të jemi të ftuar më, ose në përgjithësi për çfarëdo gjëje që neve na është kërkuar.